Ka pakët metalik të pusetave në qytetin e Durrësit janë bërë objekti preferuar i vjedhësve. Për muaj me radhë vazhdojnë vjedhjet pa kriterë. Mungesa e kapakëve pothuajse në çdo lagje rrezikon jo pak banorët aty, duke e bërë të vështirë lëvizjen e grup moshave të treta dhe të miturit. Qytetarë të ndryshëm shprehen se në shumë raste kanë rënë prej e kapakëve të hequr të pusetave, duke marrë kështu lëndime të ndryshme. Jo këtu, po në çdo vend ka puseta të hapura. Bjen plej, bjen kalamaj, bjen. Është shumë problem. Njëri se çan kokën, bide kur bie shiktu bëhet ata e fare. Ta jam rrezuar. Të dal, nuk dal nga shkallët, të dal këtu, nëna. Ta të bëj. Ka duhet që të mbyllen sa më shpejt? Sa më shpejt i shala mbyllen. I temi kretajt bashkit mbyllet i shala. Ajte rrezikur jemi sa që së di si të themi. Edhe ditën rrezik bish, jo natën. Pra ndaj nuk di pse i shikojmë kështu që vim vërdalla kanatën personelin për të i guditur, po nuk i ven. Heqja e kapakëve të pusetave në akset kryesore po kthehet në çështje serioze së fundmi. Vjedhja e tyre, të cilat shumëherë përfundojnë të tregtohen për të fituar disa të holla nga njerëz pa të ardhura ekonomike, është bërë shkak i incidenteve në rrugë. Prej kohësh në Durrës, vjedhja e kapakëve të pusetave është problem, jo thjesht për koston që kanë institucionet vendore, por edhe për rrezik shmërin. Në rastet të shumta, pusetat të cilat qëndrojnë pa kapak, prej kohësh janë kthyer edhe në kazan beturinash për banorët e lagjeve.